Amarildo Beqiri nuk është shqiptar i vetëm që humbi jetën në Island dhe që është vrarë nga një dorë mafioze. Në dhjetorin e vitit 2017, një tjetër shqiptar humbi jetën në rrethana krejt të ndryshme nga ajo e Amarildo Beqirit. I riu Klevi Sula teksa shoqëroi nga dy shqiptar të tjerë, pa një burrë që qante në rrugë duke ju afruar në Reykjavikun e largët për ta ndihmuar. Por në vend të një falënderimi mori goditjen vdekje për urse me thik. Pas disa orësh në spital, Klevi Sula ndroi jetë, kurse i plagosur mbeti asaj kohe shoku i tij. Kjo është historia e pak viteve më parë, për të cilën mediat vendase shkruan faqe të tëra, duke vënë në dukje gjesin human të riut nga skrapari, që punonte si kuzhinier në Island. Madje 2 javë pas krimit për të organizuan homazhe, si reagim për çfarë ndodhi në vendin më të sigurt në botë. Në atë kohë miqtë e Klevisit hapën një faqe për kujtimore në Facebook, për mikun e tyre, dhe madje mblodhën donacione për të ndihmuar me shpenzimet e varrimit.